Të ndëruar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 11 në televizionin publik të Kosovës. Edicionin e nisim me lajmin e fundit që është duke ndodhur në Karaqev të Kamenicës. Policia e Kosovës ka nisur një aksion për rënimin e objekteve të kazinove ilegale. Policia përmes një njoftimi ka bërë të ditur se në koordinim me prokurorinë themelore në Gjilan dhe autoritetet komunale, është duke realizuar aksionin policor në zonën e Kamenicës, por nuk ka dhënë detajet të tjera duke thënë se ato do të bëhen të ditura pas përfundimit të këti aksioni. Ndërkohë, kryetari i Kamenicës, Kadri Rahimaj, i ka konfirmuar televizionit publik se bazuar në informacionet e autoriteteve komunale, deri më tani janë rënuar tri objekte ku zhvillohej ilegalisht veprimtaria e kazinove. Vazhdojmë me informacione të tjera me ndërimet larta shtetërore e ceremoniale. Presidentja Vjosa Osmani ka pritur presidentin e Maqedonisë Veriut, Stevo Pendarovski. A i po qëndron për vizit në Kosovë, kur përveç takimit me presidentin Osmani, pritet të takohet edhe me krer të tjerë institucional. Ndjekim tani deklaratat në konferencën për medje të presidentës Osmani dhe Pendarovski. Kjo vizit vërtet jo vetëm që hap kapituj të ri të bashkëpunimit, por po ashtu rikonfirmon marrëdhëniet tashmë të shkëlqyeshme ndërmjet Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut në të gjitha nivelet. Kemi nënshkruar mbi 40 marrëveshje ndërkombëtare, disa memorandume ndërministrore, si dhe nisma të tjera për marrëveshje të reja, të cilat janë në proces të finalizimit. Shqiptarët e Maqedonisë së Veriut janë ure fort lidhëse ndërmjet dy vendeve tona dhe dy popuj tanë, pra populli i Kosovës dhe populli i Maqedonisë së Veriut, kanë lidhëmëri të mëdha, bashkëpunim të madhë në shumë fusha, përfshi bashkëpunimin kulturor, tregtar e të tjera të cilët ne synojmë që t'i shtyjmë përpara. Maqedonia e Veriut dhe Republika e Kosovës si fshin të drejtë për drejtë, natyrisht që janë të drejtë në do të bashkunojnë midis tyre. Ky fakt pranohet nga të gjithë faktorët politik në të dy shtetet, kurse unë gjatë bisedave e theksova përgatitjen time që ta intensifikojmë dialogun dhe në nivelin më të lartë politik. Ambasadori i emëruar amerikan në Serbi, Christopher Hill, tha se Serbia duhet të normalizojë marrëdhëniet e saj me Kosovën si parakusht për anëtarësimin e saj në Bashkimin Evropian. Hill, duke dëshmuar para Komisionit për marrëdhëniet me jashtë të Senatit Amerikan, ka theksuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin fuqishmërisht dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian si shansin më të mirë për të dyja vendet që t'i zgjidhin mosmarrveshjet. Siç ka deklaruar presidenti Biden, Shtetet e Bashkuara besojnë se njohja reciproke është mënyra më e mirë për të ecur përpara, tha ndër të tjera Hill. Një nga përparësitë e tij, Hill tha se do të jetë siguria e amerikanëve dhe personelit amerikan, derisa potencoi se do ta ndihmoj Serbinë që të rezistojë ndikimeve keqdashse, përfshirë ato nga Rusia dhe Kina. Në Komisionin Parlamentar për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, sot po raporton drejtori i kësaj agjencie, Petri Tajeti. Mediat janë lejuar të marrin pamje në fillim të raportimit, ndërsa pjesa tjetër po zhvillohet me dyert të mbyllura. Është bërë e ditur se pas përfundimit të raportimit, antarët e komisionit do të dalin në konferencë për media. Kompania e ngrojes shëndrore Termokos ka njoftuar konsumatorët se për shkak të pamundësisë për të furnizuar me avull nga keku, janë të detyruar që të ndërpresin furnizimin me ngrohje për të gjithë konsumatorët. Termokosi njofton se aktualisht me ngrohje janë duke u furnizuar vetëm klinikat e ÇKUK-s në përmes ngrohtorës që gjendet në hapsirat e kësaj qendre spitalore. Situata e jashtëzakonshme me energji elektrike mund të përfshijë edhe Kosovën. Kështu ka deklaruar Ministri e Ekonomisë Artane Rizvanolli gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Ekonomi. Si pasaj, kjo po ndodhë për shkak të çmimeve të larta të importit. Madje është paralajmëruar se faturat e energjisë elektrike në Kosovë mund të shtrejnëtohen për 7% në muaj të ardhshëm.
Shoqata e gastronomëve të Kosovës dhe Oda e hotelerisë dhe turizmit do të protestojnë sot në sheshin Skënderbeu në shenjë paknaqësie ndaj masave anti-Covid të vendosura nga qeveria. Në paralajmërimin për protest, gastronomët thonë se durimi të tyre i ka ardhur fundi dhe se lokaleve e restoranteve vetëm po ju këtësohen punët me rritjen enorme të çmimeve dhe ulje të profitit. Situata epidemike në Kosovë vazhdon të paraqitet e qetë. Në raportin e fundit të Ministrisë së Shëndetësisë bëhet e ditur se një person ka humbur jetën nga COVID-19, derisa janë shënuar 8 raste të reja dhe 16 të shëruar. Ndërsa sa u përket vaksinimeve, kjo ministri njofton se janë mbi 1.600.000 doza të vaksinave të administruara e gjatë 24 orëve të fundit mundësim për të vaksinuar e kanë shfrytzuar 2.892 qytetarë. Lidhja demokratike e Kosovës e ka fituar përfundimisht komunën e Dragashit. Pas numërimit të votave të diasporës, është bërë ditur se 470 vota janë regjistruar nga diaspora për Bexhet Gjeladinin e LDK-s, ndërsa 173 vota për Shaban Shabanin e PDK-s. Gjatë periudës së votimit për mes postës, KÇZ ka pranuar 381 pako të supozuara me flet votime, derisa pas vlerësimit dhe verifikimit, brenda këtyre pakove janë konstatuar 696 zarfe të individualizuara me flet votime, ku prej tyre janë aprovuar 627, ndërsa janë refuzuar 49 për shkak të mos plotësimit të kritereve. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendje. Miru pafshim.